Unë jam ka dyshoj... Po, ti nuk desha në odë nëmëtë, ose njerë. Erjan, jam ka dyshoj mes këtive dyve në dyshka, po s'po foli ma mirë. A jam ka dyshoj? A po? Shumë qka. Hajde, kalëzëma se më jetë marak. Ja, tash. Shumë qka. E, unë e kuptuva. Jam ka dyshoj. Pani dhe? Nashti nuk o qashtu. Pani dhe? Le, ma njerë ta analizoj edhe pak, edhe shprejnë anë, më stanin. Që atë moment që e sho... Mjetë marak me ditë isha po, ta është jam ka disoj. Ej, po që ke qëllë me po, tonë me talon pikë në zemë është. Po, po, që ti qëtë, ja? Shti natën, para se me në atlet me në atë kjo, shka ka po, s'ke më thonë. S'flenë të nej. Kur ta sho që jam i gaqëm me dhonë, me ndim, unë... Me di se ke full pa me në hezë. Po thua? Që ta më befasohë kërta me në vetë. Ku ka mjë... Ja, ja, me në jadonë në Mustaninë. Dishka dëshim të këto. Qire Katerina, shate kështë një këngësi? Dishka dëshim të këto. E, unë e pevrej, pevrej që ja i përda, dhe pak me dojtë për situatë, staj se unë nërvozua jo tjetra, po. Olej, Nik. Ani, e kam që me të votës. E hongë, unë. E, mërë, Nik, me ditë që gjeni, je. Halë mu shprej, pra, ne, qysh mja bokë, sa i kënej? Jo, jam shprej me ku. A? Unë jam shprej me ku? Ti. Nisja ti këno, bre, se e këzdo. Shpar sa ku, e. Që komptarën ku e pas? Ti nisja. Ti. A disha ka thonë ty kështu, ku ta bëj klipin, ta ku me të morë aty, ta me një pak... Kur ta bëjsh klipin, ka ta me marë si model. Po, ta me marë klikin, e tha. Si model. Si model. Po, këm tha, si model. Po, qështu më tha. A ka thonë qështu, a ka thonë qështu. Kush konë me morë model, ta? Ok, nga këmë përra zonë. A një jo maj sinqerti, shko? A një, a do me morë të ajo? Një morë që shkoj. A një, se ja, shkoj, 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 kom thonë këtë jo kom një një mu. A e të kom pas. Ti vetë mu më ke thonë kur ta bëjsh klipin, a o merë? Jo, merë, merë. Po, ja. E, merë, po, merë. Merë, po, spjegu këtë, a dhe shë kom thonë, këtë jo kom një një mu. Ka bu pyke, ka thonë vërdim, merë. Këtë tonë me të një mu, mu ngri. Ja, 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 këtë me të një mu e ke qiti ta shtre, mos më të një mu e ke... Ja, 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 ja. Ja, po, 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 vala, ja, ja, po, po, ja, ja, ti. Ato lohë në tua ka ndërë. A vjen në ati me mu? Jo, ke bërë muzikë. Ke vim, në vishë me të mu të më ngejtë. Jo, të së më vimë. Të më kalëzu të ndime, mas fjallëve tu asë dhune ndi bëtje. Ja, e së më vimë, mas vjusat e së kërkosh. Nuk e shes vetë. A, jo, ke ka vjusat e vetë. Po edhe mos mi pasi foto, si foto, së më interesanë. Nuk varë tjeta jam prej vjusa, sa s'pi kërkujnë atë. Jo ta, se një të debatu, jam do vëta. Mua be. Nuk ta gjume se me në pa i janë debatu mu. Baby, sa ta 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 ta. E që, po ka ku keni? Me pas di që jeni mërë. E ka shë njëjta si do atë si keni me orë pensionë me këtë. Ashtë një kështu si antistresa, dhe në që e trusë. A të mirë, një ka folë ata. Da i orë ba ka folë keni, dhe kjo ka folë. E thash, unë është njëjta si do atë. Kjo e ka folë, ajo ka bo mua abet normal. Tash kjo ka folë, të bo mua abet normal. A pe, e ka vetë në fjallë. Problemi ti u bo shumë i malësurde, a ju i s'po bo ati malë. Unë Unë e thash fjallë të tu as t'i haroj, se fjallë që mi ka thonë kështë mi ka thonë as një këtu. A mo apet, ma sirina me një shpi, respektin si banorja bëj, a mo për fjallë të tina, ato fjallë të si haroj. A në debat sen mo me një, që është e një, vesh, që të adhe. Si gjest, ti e ke falë. Apo se ke kërse falë, fakt që ke vonë përgjigja halë, ja pranë, apo se pranë. Ja, përse është me e kërkuma falë e sinqeri.